Përshëndetje të dashur shikues të emisionit Jetoj Kulinda. Po takohemi edhe këtë javë në fshatin Zhazh të Mitrovicës, më saktësisht në komunën së Zveçanit, në të cilën banorët e këtij fshati do na rrëfejnë historinë e këtij fshati, të kaluarën e tyre, jetesën, vështirësitë, se çka i karakterizon këta më tepër si banor. E ne ju ftojmë që të gjitha këto rrëfime të na ndiqni në vazhdim. Fshati Zhazh i shpërndar në disa pjesë, me një kultur të vjetër me pamje të jetë lasht, shtëpi të vjetra të ndërtuara nga guri, ku dhe tregohet vjetërsia që ndresa këti vendi, fushat të gjëra që mbizotron syrin, e bagëti të shpërndara në këtë fshat që po ashtu të jepë ndjenin e kohove të mëhershme. Përshëndetje Bacë dhe faleminderë që panovat na prezantosh vendlindjen tuaj fshatin Zhazh. A mundi me na tregu së pari historinë e fshatit, si ka qenë? Pe këti vend e këtu, fillon fshati Zhazh. Në kitonë në kënina fillon buletini fshati, që ato që këtu i kemi të përbërës dhe vore këtu, këtu vore këtu që janë, janë edhe Zhazhës edhe buletinit. Këtu e më të dëshmurë cilë të vrat gjatë suftës, në këtë vend pe këtu vëjtë. Qësh ka qenë atëherë historia e fshatit e Kalunja? Po historia e fshatit, nëse ka nevojës është për preardhen, ose veç këtu mrena, a që intereso për preardhen, për këmë për të regoj për fillimi. Po, për fillimi? Po, po, në fshatit Zhazh edhe policisë ka nalë për malësisë Shkodrës, një stishë. Pesë nisi janë shpërndo aty kanë jetuë, që janë donë në të mësë të Gjirokovci. Në të mësë janë orë 4 lazën për atë jetë, edhe një kam jetë në të mësë, 4 në bëjemnin, a 3 në donë në policin. 3 vlasdi që ndonë në policin. 2 në mëtë në policin, një donë në Zhazh. Zhazh do donë Zurë Halili, të Ahmeti e Hajdari, janë në policin. Së një nane, së një babe jemi, gjithë familje kështë po më dhej, për këtijës. Qësh ka qenë atëherë jetesa në fshat? Po jetesa për para ka qenë e vështirë. Se këtu fshatë nuk është i pasën, që tu ka është e dëptë, por kanë jetu e që tu e vështërsi, po rrugë s'ka pasë, ujë s'ka pasë, edhe qytetet largë janë konë, konë me shkue, dhe për puna kanë u thua për këtijës, e në trepë që në Zveçan ka 3 orë me shku 3 orë e rëto që kanë hjekë, s'ka pas veshë, s'ka pas mathën, s'ka pas shumë të kanë mungua në atë kohë. Sa banorë atëherë ka pas fshate? Po, tiku 40 shpia e në konë mas shumë të. Ta banorë nuk e di këtë sa e në konë këtë përgjësi, po shpia të e në konë 80 dhere para lufte. Mas lufte thash një shpërndohë, se vërtërsia dhe lufta i shkatëroj, kanë shkurle për dhe nësjera dhe për Mitrovicë, Vushtrejës, që ato Prishtinë e ndohë. Qka po ndryshon për të kalunës me atëherë fshate? Po tash po ndryshon shumë, ma mirë është, se rruga u bo në asfalt, u i cilë të rëtallë për qytetit këtu, shkolla është të marru me këtu, ambulanta është e marru me këtu, gjamia është e marru me këtu, prapë, se për para ka qenë shkolla buletin në kullën e Isës, se të i kemi kërgjë dhe na për para, po ka posë të teme këtu e në konfështiri, burat e mlaja, kërgjër, e në dhe qartu që të është ma mirë shumë, vjen regullë, kanë mri e larsimi, se të na shkollat e, qka ju bën ma të veçant ju e si fshat, qka ju karakterizon ma tepër? Po, si që, na thash për thash, për të që kanë mirë këtu, unë shumë ma mirë, shumë regull është, të shkullo dhe s'kemi probleme kur gjenë me fshatës, me njerës, me zvetin. Si e kujton ju të kalunën atëherë kërë një kohën të ri, që shka qenë fshatën? Po, thash për, thash, jenë kejtë ndryshime, ma të bëhe. Atërë fshatët e në konë doptarë, në konë tika, kanë jetu me dërësene vashënë këtu mes të. Po, sa është ndryshim për malë është me bota asojna. Se atërë s'kanë gujta shkollë me shku për të uisë.
për shumë të rejtë, s'ke mujtë më rizu hune, kërë unë krytë e djeqarën, ty klasi unë krytë vlahija është një fshatë ma knena, i atë s'ka pasë mësu sa më në mësuë. Vite në shtate në më shku, të në shtate më ka du më shku në më trevicë, me vazhdu dhe cese qarën, po më pësusin e parën, këtu, qasë parën, e ku pasë Shqipërisë. I shku të Shqipërisë, Salil Hyka, me mbi e më në konë, ajo konë pësusit parë që i dhe ka mësuën shkollën e policinës. Po thashe ato, e heken piktu i si patentuën në Trepqe, e në Trepqe asë e kanë marë aty dhe kanë burgos. Edhe dërnuë 17 vjetë në Beograd, dhe ka vdekë në burg të Beogradet. Qka ju manë nga jo ko, qka kujtani nga e kalunja që e një kohë në atërnaj? Që ju mungon për e se kohë që e keni jetu? Kërsh, ti që më thonë për ato në mëngesat e ka. O të tash ka ndryshua, këtë e në ma mirë. Ma në regullë është. Po na po flasim për të kalunin, atëherë që shë keni bo një ditë me qëka e një mirë? Që shë ka qenë një ditë e më shatë t'juven? Po për para, Levizia ka qenë se se në këtë mjetë. Për shëmë nësë ato që ju punu këtu atëherë, punu me kije, me përmen, me livru për me mëjtë gjallë, që për me që gru bukën e jithës, edhe ato, thash kanë më ri, teknika kanë më ri, thash traktora të këtu, mjetë se jenë matë leta, ma kalaj, po punuat edhe këtu, për shama dhe kanë njithë, me maru, thash shpia këtë pej, ma që kanë dalë për këtu, ujë thash kanë mëru shpia, se për shama kjo shpia këtu ofër, ose një mje këtë këtu. Aja kukullat të që ku maru, atë të një për ishë boletinit, që aja që aty, boletin, të mo, këtu kemë maru e cera shpia edhe në shatën e zhazhës, ato regullu mirë është, probleme s'ka, sa na janë ma mirë. Ha, dini historinë e fshatët, që shi kanë vetë në bjem e emre e zhazhë? Po zhazhë, bjem në në ku kanë orë këtu, sa kanë orë në boletin, tre vlazët për shemë. I kanë jetu që të në boletin e atar, kur kanë vdo, ata aty, ja kanë gjithë që së ilajgjës majdanës, majdanër që këtë pjesë sa në knina, e cila në këtë pjesë majdanës, kanë qenë atër gusë të mulleve, që në maru këtu, atër s'ka pas, kërkën këtë mulle, ki kanë marë gusë për këtu, që kanë qënë Malëzije, Macedonije, në Sërbije, jenë për këtu, që na i me me gjallë me qëtë pjesën që aty, me qëtu punime, që aty në gurët mulle, sa atër s'ka pas fabrika, që kështash, që jenë këtu përbluë, po me qëtu e në dhe gjallë, i kanë jetu për ta. Qështë ka qenë atër fëvirja juaj në shatën të ujmë? Po e si që me thonë, ashtu, që në njëmë jemi. Që da që në konë ato lojna që i keni lujtë më shumë të shkollimin, që shë keni bo, që shë një shku në shkollë, më shka keni uthtu? Këtë në komë kemi uthtu këtu, ose me kuaj për shumë, në asku se sjetë s'ka posë mundësi këta dhe mesi. Se thukë kanë qenë shumë shtira për me ardhë. S'ke mujtë më ose, thash maru asfaltit, thash pojnë, me kjerë me të tëna, e atë e jo s'ka pasë. Të rinjët e sot me shojnë botën një këndë më ndryshe, e ndonë se në të kaluarën, gjeneratat e tjera patën shumë sfida për jetime që sot Viktor Peci kujton dhe indan me ne, duke rrëfyer kujtimet e fëmirisë e ti, e duke nënvizuar të kaluarën, duke shpresuar për të ardhmen, pasi që jetë është si një fletore me shumë fleta, që mund të shfrytëzohet nga të dy anët. Jemi pra dhe këtu ti një brez ma i ri se bate që ke ma herët. E të regot tani ti si ka qenë atë herën e për ju jetesa në fshatë dhe e kalunja ju një. Falem duje sporë si këne gjithë kohë një urë fatin tëmë. Unë jam i linë kohët, a kohën vitet e në lejta, më sakë 1988 më është vit i linjës time. Ka qenë i kohë nërta pak e vështirë, një pak më shumë, kohë a kohër ka fillu të onë Serbia të largoj popullën Shqiptarë nga punët,
edhe t'ja vështërsej jetën e tyne sa ma shumë që pakten sidomos banorët e përfatrat largohen e t'migrojnë e për vendet ndryshme të Evropës e të butës. Edhe koha kone ka kam fillu do më thonë të di se është për shkollimin, si kërë gjonë që kena pas, u kone vështirë, edhe pasi që për me shku në shkollë, në klasën e parë, u dashë kësë nasi fmi, me dani me mledhë ose me kultivu manat. Edhe pse fshati është dhe manë nifet për këtu veprimtari që kena pas, për me përfitu dhe manë parën, për me pas mësit që mu shkollue. E kështu, dhe më thonë, kanë një jetë paka shumë e fështirë për gjithë. Qëka i kujtoni për jasaj kohë që në shkollimin që the kena mledhë parët e këtu? Qështë a ju më nga në e pjesë? Shpresojmë që e pjesë nuk përsëritet të gjeneratët e reja kur. Pasi që është një periudhë që në më thonë shumë e rëndë. Tash, dhe rinia, mitë i kanë kushtet matë mira, foldë, do më prinderve që punojnë e kanë veprimtarit ndryshme, edhe venin e farëforme ka fillu të jetë ma mirë se në atë kohë. Sa keni qenë ju të lidhën si banorën të kalunën, edhe sot sa jeni të lidhën ndërmjet vete? Ne, do, veprimtaria jonë është shumë modhe, pasi që në gjitha fest jemi përbashkë. Do më në ndikëm hopat e stërgjërshve, gjëshve rëndë që t'jem sa ma ofër njëri tjetërit, që dhe mështë e për bajrame, në për festa të në shqiptarë si 28 nëntori, e festa tira, festa bëvarësisë Kosovës, do bëhamë një dhe festa që në bashkojnë, pak të në bilde me orë dhe me vizitu venin të unë. Edhe pse, vitet e 90-ta nifem për migrim banorve, që kanë migru nga fshatin qytet, po edhe mas tuk është një periud, kur ka fillu në më thonë migrimi i banorve, prej fshatin qytet. Ta është, fshati jonë për momentin ka dukon rrëth të rrëth të bashkë sëpi, kushtet jenë dëmë më të mira, po ta është problem është në ardhë nga qytetin fshatë. Më këthi po, ndoshtë ta në të ardhmen, dhe tjetë mësia që nga qytetin të këthejemi në fshatë. I përmendeve festat, që shënkona thërë festat? Festat, për shumë festat 28 nëntorit, para lufte, po të festojë kjo fest, ka qenë, dhe më thonë, të ndjekur nga policia sërbe, ose përdorësh ndë një fjallë për shumë si Republika Shqipërisë ose për flamur ndë një event që është organizu në atë ku, atëhere këtë rast sistemi i shtetit ose policinja sërbisë në atë ku që në konë i kanë arrestue dhe i kanë ndërgu në përburgje dryshme në Kosovë. Kemi shumë burgosër politikë, një ndërta unë me thotë që është edhe Qërkim Peci që nifet si burgosër politikë, po ashtu është edhe bab i dëshmurit të kumbit, Ramadan Peci, po kemë edhe shumë bërgosur tjerë, si Ali Peci e shumë tjerë. So ka qeni për e fështirë për juve si banorë gjithë kjo periud? Periud dhe kone fështirë, po me mbarimin e luftës, në Kosovë, fatë në gjenë në pozitë shumë fështirë ekonomike. Pasi që këtë aja që këshëm ndërtuë për vitet tona, me 29 prill 1999 është dita kur forcat sërbe e sulmojnë dhe bëthanë, e rrethakojnë fshatin edhe i vrasin dëmët banorët fshatit dhe djegojnë gjithë ekonomin që kena posë dhe më thonë fshat. Shtu që muna më thonë që ndikon 90% e fshatit të konë e djegve prej policisë sërbe. Sa ndjeni ju nëse mund të themi të pabarabartë në këtë aspektin për i vendet të tjera, për shotra të tjera? Pa thuj se ka kërë e gjenë e përshin, thuja se një tretim barabartë, një të thujim. Me gjitha, që më thonë, kushtet që ju mungojnë i shotit tjetër, i mungojnë edhe shotit të unë. Adëm, jenë asit barabartë këtë rritim, saj për këtë tretimit prej institucionëve, nda jemë komunë në zveçonit. E kemë një problem, atë në bërë qëra për drejta të në se shqiptarë që jemë verije dhe në këtë rrasë fshatrat e komunës Veçanët, pasi që nuk kemi qasje të vardushme në komunë, për shumë nëse dhe me nëzirë një dokument ose diçka që ka në nevojitet neve, është një problem shumë.
Hej, këtu të dhe të Labidari, në të regonim e shumë rreth tyre personave që kanë dhënë jetën për vendin e tyre. Më 29 prill është dita kur është sulmu fshati jonë. Edhe në këtë dit, janë vra 12 banorë fshatit. Florimi është banori parë që është vra në fshatin Zhazh fillim fshatit. Pastaj kanë fillu e vrasit tjera, po edhe disa tjeri kanë marrë i kanë zonë në rab. Si rab bëhe më shatë, së bashku me populatën tjetër. Edhe i kanë dërguhe në shatën Soda Dmitrovicës, ku masanej, këta e në ekzekutu në mënyrë barbares njërzurës që i kanë bëhe në atë ku për shumë policia u fria sërbe. Po kemi edhe të plagosëm në këtë nxarje që nështë ta kena minohë që s'kanë me pështu nga plakë që i kanë morë. Po qatë du me cekë është edhe vrasja kushërinit Selman Peci, ku kja vrasja është bërë në mënyrë mas njerëzore, që është bërë në fshatë në më zhërë, dhe më prej policisë dhe ushtrisë sërbe. Ata nuk e kanë vrasë me plëmbë, ose diçka, por e kanë vrasë me shkapin dëmë. Dëmë kja është një vrasja shumë e rëndë që dështa me konvenë të ndërkomtore, me gjykatë të ndërkomtore, do të dënuaj me dënimin matë pranë që do të duhet të jepi aty në vrasëse. Si e keni përjetu ju gjithë këtë ku? Ore si fmi, në atë ku kam qenë moshën 11 vjeçare, luftën, si çdo fmi tjetër në Kosovë, ku është një numër i madh i fmive që janë vrarë, edhe në komunitet bëkon pjesë e tyre, ka qenë shumë e rëndë. Pamjet që i kena po, në atë kohë kanë qenë trauma, pasi që nëse fmi kena po njerës të vdekur, nëse fmi kena po njerës duke ikë për shpia atyre, nëse fmi kena po plagosur, nëse fmi kena po shpia të djegura tonat, edhe është një pamja shumë e rëndë që shë Allah unë e lutë që korë në Kosovë më fa përsërit atë në gjore pas e kohë. Qështë e keni kalu gjithë atë pjesën e luftës, kohën e luftës, kërë një këthy në normalitet? Pas luftën, ne jemi këthy në shpia tona, të djegura. Kena jetu në kushtet të ranat jetesis, duke bërë gjumin përshamu në kështet pizza në për arije të ndryshme, që i thujmë arije, e në për barakat të ndryshme. Kjo në ka bo që na me jetu në përqatu vene, me dhe shvenin tonë, mësë me ikë dika në përvendet tjera, se kena pasë mësi me shku edhe në për Shqipëri, edhe përvendet tjera, po na nuk kena shku. Pas 3 dite që na ka dikë fshati, na kena ikë në përmolle. Edhe dhe mundi na këthy, apet, në shpia tona kena vazhdu me që të kushte që kena pasë, trauna jetësore, ka pasë familje që s'ka pasë asë bëk me angër përdorë. Kena pasë fshati zhazhë u konë në shëmë refugjatë. Ka pasë refugjat veneve, fotrave tjera, ku na ju kena bosë tre, jena mundu që pak buken të dojna me ta e më smilon kushte traunat pak të mjetu edhe për pak dit. Me qka e një mirë atërnoj, me qka... E fshati i karakterizuat dhe mund e ka një bujësi dhe blekëtëri. Jenë qëtu gjonat që jenë mirë. Edhe pse tuk është një tuk malore, klima dhe mund është malore, është vështirë për mu kultivue gjdo produkt bujësur. Po, qëtë që kanë pasë mësi dhe mund, i kanë kultivuat pak të në që mi pasë për dime, për mu pregadit dhe mund, edhe mi pasë një tonë. Për me në dimnë, që shka qenë atër dimnë atër, dhja që e në konë matë dhe fort, se ta? Dimrat, unë e që më me për dimrat, dimrat e konë gjithë vërë me burë, edhe i konë dhe mund vështirë. Jo se tash jenë përshamë në dimin edhe, që s'kej posë burë fare këtë vetë, po në vojnë e konë dështirë. Që shë kujton ju atë kohën e dimnet që në të harjusit? Unë e se fmi përshamë kohën e dimnet, kur dhe dimri na u gëzëshëm shamë, këshëm francef. Pas të që i ndërshëm sajat, skijat, këshëm në përpodrume, edhe filloj këtë më onë, gjatë gjithë ndalë këtë vikende, që gjatë gjithë ditë, na u skijat që me skijat dhe pësajat. Do në mbramje, kur veshëm pëthuje se të ngritë komplet të eshat. Kemë pas shërtimi për prindë dhe, po pak të na atë ku kujtuj gjithë nërsa të desëm. Bire tash kur përshumë disa fotografi na rekujton atë memurje, edhe përse tash mjetë tërën nuk fe kanë atë ullurë, atë
doma që kena posta se ku. A keni ndo një vend ku keni najtë mas shumë të ju si tri edhe sot që mbledhe dhe kujtoni momente që keni kaluatë? Na kemi disa vende që jena mbledhe, për shamull, për lojra me të. Një ndër dy vende janë që karakterizohen për këto është tavarishta në boletin, tavarishta në zhosh, edhe të logu i kena hanë këtu është në boletin. Do në që tu dy vende, bile tavarishta është vende ku i ka mbledhe Zhozhën, Rahovën edhe Boletinin me ekipe ndryshme sportive që kena bota asaj kohë dhe kena lujt futbola thuja gjithë verës. Futbol një lojë shumë interesant. Sa po takuhi tash me që i keni pas atër në kërë një kohë? Gjenerata me gjenerata për të vetën. Na shamu gjenerata jam me na e nakon kogja kala blak. Shumica e tyre për shamu thot disa jënë kësu, disa kanë migru në përvendet ndryshme, disa puna i ka qitë e për qytetit tjera, që s'kanë pas në monqare pashku me punu atje. Kanë migru për i fshatin në qytet, edhe tash, veste për shtë nxarit, shamëll historinke që kemi, 28 në turin, për ditën e pavarësisë Kosovës, apo për festat tona, për shamëll Bajrami, bisedojmë, Ndonjëherë për shembull kujtojmë kohën e kaluar qysh kena dhënë rutinën për shembull në shkollë ose qysh kena bënë lojra ndryshme kohës të kaluar. Përmend atëherë qysh keni luajtur lojna të qysh u kohën e kaluar ja krejt. Sot fëmijët e juve sa po janë të ndërlidhur në mes vetën e mes kushërinëve? Koha të bëtë vetëm. Tash tregova edhe më herët që vetëm disa festa në bashkullë. Edhe pse tash të rri, po janë në rritet sociale, kanë komunikit vazhdu shumë. Ma shumë, më në me thonë që po largohen se sa që po afrohen. Po nuk e di, nashtë edhe ku e ka vëtë vetën, që kja ku që jenë të jetë butash, se cili përkëshu drejtimin e vetë. Po na, si prind, si familje, mundohemi që të pakten, më njoft, njënë me tjetërin, me pas komunikim, edhe e vazhdo që aja frimë qësh. Por të më përshamu nga kanë të regu për babgjyshin, për gjyshin, për kosherin, që të pakten unë ndina i falenderun për tyne, që sëbë kam një memurje për ta edhe i kujtoj mënyra ndryshme. Fëllë në pak për dhe për ndërtimin e kohës mas luftët shpijave, sa ka qenë e vështirë për ju asë i banorë? Mas luftës dhe më kanë këtof me ndërtimin e këfurit ose natës në kohë. Ka fillu tim ishte dhe të djegura të asaj kohë, disa jo kret, janë ndërtuve me kategori ndryshme, se ka pos kategori 4, kategori 5, po fillim fluktës, organizatat i ndërtuve vetëm kategorin e 4, i bjen kolmin e dëgjonat që jenë matë leta mi punu edhe mi kry, se ka sen me në herë një mëshë e 90 notë dhe erë divin i 90 notë i me shumë i vështirë kështë shumë bëmërë. Po, si pasurë që sota, dhe mund fëmica iken, o të udashtë me emigru në qytetë, përshkak se nuk u ndërtu shtepitë. Ta në ashtë mas një vitë ose dy ka fillu në ndërtimi shtepitëve që ishin kategorie 5, dhe mund është kategori që e ra shumë e thua me tukë, ndërtimi shpive pe i themeli. Në atë kohë një organizatë ndërkomptare i rësë e thyrët, ndërtu ndikon 10 shtepi. Këto 10 shtepi ndërta dhe sëtë jenë banume, po disa nuk jenë banume, për shkak se edhe pse kanë drejtë shpit, kushtet jetësore nga viti 2000 e derit vitet 2015-2016 kanë qenë shumë trauma, si pjesë e periore i në kohën të lomë pas djore, që të ashtë në marë të dhe komuna nuk ka investu për asë gjohë këtu fshatëra. E përmendeve shpit që janë tash të banune, po sa ka qenë atër numër maj madhë që kanë jetu një familje? Në vitin 1980 është të bo një registrimi asaj kuhe. Fshati Zhozhi ka pas 86 shtepi me rrëth 1250 banur. Familjet janë kënë mëdhaja, gjonë. Pasi që dijet që kontributi i banur dhe kënë që Kosova në pas sa ma shumë banur. Bili
ka familie që ka pas për mi 20 antarë. A dhe në shtëpi 20 antarë tutje. Që shukone, ku ajni ju? Kene qenë familia juve ka që madhe? Familia eme për shumë pak ma vogër, po mi që eme për shumë dhe ka 13 mi. 7 qike për djemë. Këtë ratë është një familie këzë e madhe që sot, unë jëmë prindë personalisht, po kemi një numër shumë atë vogër të mive. Jo atë ku, po asë të në punë vëllëjti shumë një madhe që venë jo në mesër pora, që da është asë të afbi, mi u bashkan zitë dhe që është ka qenë lufta a funë në të rëthyslim e së mësë. Falinderit shumë. Tradit në vendin tonë është mikpritja dashuria për njëri tjetren. E mbledhjet në të kaluare në Oda kanë qenë një shkollë në vete për gjitha ta banorë. Mbatësimi e këtu të dhe të njëra ndër kullat që i ka qëndru kohës nga Kalunja. Na trego rreth të historisë kësaj kullë që shukon. Kjo kullë shumë është vjetë. Unë nuk e di asilin vitë është, asë së këmë zetë. Unë e këtë kullë që këmë qenë visë me nonën kërën po thmi i vogël. Se për para këtu nuk e ka ndonë me i thmi në këta sjesëve që ka nështë u dhe e përmenme që konë burras që kanë mojës aty në mlidhë e kanë mojës muhabet e kanë bojën që ato sene. E nuk e dhjetë pe asoj familjes ty një këtu, momentalisht nuk o kërkush. Kësa e që mi dhjetë pak pa detalën dhe këtë e kullë. Kush u apropidesi të kush për kullën, që përshirë se të ndërtune nuk është të ndrejshë në kështot, po familjarë të kësaj kullë, a jënë endë... Familjarë të kësaj kullës jënë do gjallë, po tjetë e ndekë, e në ata asjes që jënë këtu, këtë në për Mitrovice dhe për Vushtrej. E përmend dhe nonën tonë që ki ardhë këto të... Po me nonën në ti që smi i ku mora, di se për para jë në ofis me vizitu ku kështu, a në dhe no me i menet, me sa me luza, sa plesë që jënë kun, ka po plesë meshëm këtu. E kanë mojtë këtu bisedat rëta shëjkuë, se mua petë të shëjkuë, se lupë të shëjkuë, që kanë shkjetë të zhvillu në përmjetë këtyre. A dinaj muhabet që e ki një ose ta kanë thonë ata matë vjetre ty? Po s'kun pas kontakt me ta se njërë nuk në kanë nëse fëmi me imbe të sëduve ta. Fëmi në si kanë nëna të kur dha se për shambull ta fillë për e ti një kural të këtu. Ta fillë për e ti që ka qenë e një dhe ma i mesëm zërë këmë në gjithë të jasëm. Një pesë për e ti qësë. E ata arshën këtu pa ata së të njëshën njëve s'pnjë me i në uda. Pesëduve e minë ku që kanë thonë. E prindyt, a ka nëj fjallë që ta ka thonë ty për atëherne, që sot ti e mua në manë? Jo, kur dhe nuk kom për atë. Qka ju shqetësën nëse mundë me thonë nga e Kalunja që po hupë tashtë që nuk po është mo, si atëherë? Paj, që se po hupë në semë të masi që punër ku kushe si manë dikush edhe këtu, la. Këtu këtë rëzuan, që të qëpë këtë sashtë, po s'po merë mos në këtë kush me i rrujtë këtu. Edhe një një e kësa shkop mundësi me më bo këtë ku. Këtu frangji, këtu këtë për luftës që kanë liftu këtë ku, janë frangji të marume. Na folë bac pak edhe për ato personalitetet që i keni pasi ju si fshatë që jënë shqu. Na të rego më shumë rrët atyre personave që ju i kujtoni gjithmonë. Po shë, na sashe dhe kua u bo pak e vjetër edhe normal që nuk mund me mbajt men gjitha ato cene. Po, për që ta është që fshatën të në kanë qenë, kanë qenë njës adhëtarë që kanë liftu për që të vendë që tu, kanë në jetën për që të që tu. Për shumë, Betur Shpeci, o konë një njëri me sonë gangster. Ma trem nuk ka pasë, saj. U burguës nishë, edhe Nish e ka kallë burgu në Nishit gjithet pesi edhe i ka vra aty shumë njëz e të mërame kërë ka syrë dyrët e burgus aty i ka qitë këtë burgus pës pensojna atëherë ka dojnë për janshna kërë ka dojnë për janshna edhe kopteras
edhe ushtria e kanë rrësuar burgun e Lisës, se e kanë përgazit me kallë burgun e aty. Ase, se betu kushe aty, kallon nuk du me punu në ish, se unë e nishtë se këmë vo bë veprën, unë e këmë vo veprën Kosovë dhe du me shku në burë Kosovës, me jo, a jo në barë nishtë, se kam po zullëm shumë nishtë shqiptarëve aty, edhe këtu që ka dalë për jashtë, kur ka dalë për jashtë për burgu aty, i ka ra një polici që u konë me automat aty, edhe ja ka marë automatën, po pa u qurë në konë maj, këtu e ka pritë tjetëri, e ka vra, 7 plume e ka pasë në gjyftë. Edhe, ase, gjevdët Hamza, që ku ministri punës bërëshme në atë ku, u qilu ati që ardhë se ajo kun ka pozit bërë dhe me kontrolu ati, edhe kam pru. Peqa se date që vëro besu shpeci, aty, burgu i nishit të e i ka anë Kosovë. E zotë i aj e ka shirue shqiptarët për burgu, se në burgu të nishit kanë hjek shumë njërësit. Dhe që sa e dhinë që ka një, ka të që ka të sërtura që ja u kanë bo aty në atë kohë. Në të rego pak edhe për festat atër në të regunë dhe ma herët bashkëfolësi, po në të rego ti si ma i vjetër që 85 vjeqar, që shi keni bo dasmat atër, që shi në konë në kurën ku e konë ti? Po dasmat të thedhë në atë kohën i kemi bo në për që të uve dhe që tu. Për shumë të burat, gënati kam posa qik, burat dhe qik, asi. Ase s'ka pas kjerë se kushtar për e kanë mlu e kjerën me ato drujtë ati, me qëllima për mi, me kuhal me ato, me shku me marë nusën, me shku të në vatë, ku kanë pas me nga ata largë zikun, edhe me marë me pru që të mlu, që ato bulaqilja që ka du me konë në kjerë, nusëja me konë në kjerë që ato, e me asë. Ju si 85 vjetë tjetës tonë që i ke që këtu të në fshatë, cilat janë ato momentet që i kujtonë si matë bukra që i ki pasë? Po, në tash burat si në sku i kanë bua ato lujë në të veta dhe pruza, për shumë. Kanë lujë të ato me ato shefin me kukrën, me filxona, me ato ku shpejgjo filxonen, dhe pra ato kanë lujë të me dhe kërgjik, me kukra, me ato, e që ato e kun lujë në ty në që ato. Se tjera lujnë s'ka posë atër, televizuar s'ka posë, ku të jo, ato. Burat për shamën, ku kam posë, kam bon në fushë, ose në uda, ato, edhe që aty kam bon lujnë, ato që aty kam këtyjë, që aty kam kënume, me këngatare, me që të. Cële ta kina i kongë që të mungon që nuk po kënohet ashtë sëtë? Ta shka shumë, po atër, ku i kam kënohet disa kongë atër, atër e më burgues njerëzit, në të ku. Se si kanë leju ato kongët, për shumë, të thash kongën në atë kohë me kruët besu shpecës, e sa le pecës, e sa të një, ata i kanë burgos, së kanë guzit asë me kru ato kongë. Falenderit, bacë për gjitha këto informacione që në e për rrëth fshatit tuaj. Falenderit. Falenderit. Ne jetojmë me kujtime, e sidomos nga e kaluara, që sot na mbajnë e na bëjnë më të fortë në ekzistencën tonë. Me kaq po e përmbyllim edhe këtë aventurë tonën që e kemi çdo javë në fshatin Zhazh të komunës së Veçanit, në të cilën banorët na rrëfyen historinë e këtij vendi. E ne ju falenderojmë shumë që qëndruat me ne deri tani e ne shihemi prapë javën tjetër.